Mirë se vini në Tradecast Albania, podcasti kryesor për analizat e tregue financiare. Bëjmë një herë në javë flasim për tregun e aksioneve, forexin, metaleve dhe kripton e preferuara e shqiptarëve. Kleo, përshëndetje, si je? Përshëndetje, po do flasim për analizën teknike, do të shikojmë chartet si çdo javë në më kryesore që ne përzgjedhim Bitcoin, Ethereum në crypto, US 500, US 100 në stocks dhe metale duke përfshirë goldin dhe silverin. Do t'i diskutojmë. Kështu që për gjithë ata që na shikojnë për herë të parë, juftojmë ta ndiqni, është me të vërtetë një podcast me vlerë ku ne japim informacionet, japim mendimet tona dhe kjo është më e rëndësishme, nuk japim mendime që janë sa për të kënaqur tjerët ose sa për t'i bërë ndihen mirë. Kur tregu është në rënje, ne analizojmë për rënje tregu, kur është në ngritje për ngritje dhe mënyra si analizojmë tregu në këtë podcast është dhe mënyra që ne luajmë gjatë javës ose anojmë me probabilitet më të lartë ku do shkoj tregu, short apo long. Edhe gjë që do e shtoja këtu është që po vin nga një grup të pak nga ana ime, po flas që ka dhënë provat vitin e kaluar të kompeticioni US Investing Championship, kështu që nuk je edhe kam nxjerr diku te 64% vetëm të aksionet. Për ju që ndoshta nuk e keni parë podcastin më përpara, kështu që nuk po flisim një person që nuk e ka bërë këtë punë, kam 10 vjet eksperiencë dhe themi di diçka për tregjet financiare. Të hym tani direkt në temë, Kleo, të flasim për gjërat fundamentale, lajmet, ngjarjet kryesore të javës. Për ty, çfarë ka qenë ngjarja kryesore kësaj javë? Po, kjo javë ka qenë, duke parë nga ana fundamentale, ka qenë një javë e qetë me volatilitet të lartë, flasim në tregun e aksioneve, një herë lart, një herë poshtë, ndryshon nga ora në orë, akoma nuk ka marrë atë vendimin tregu se nga do anoj. Ndoshta kjo lidhet, unë e thash dhe javën e parë, ndoshta lidhet me analizën e situatave gjeopolitike në botë, duke përfshirë një në shtetet më të mëdha siç është Amerika, që rrezikon të sulmoj Iranin nga momenti në moment, dhe kjo ndoshta i ka mbajt tregtarët pak të hezituar se ku duhet të investojnë, atë investojnë në kripto, atë futen nëpër tregjet e tjera, ose ti mbajnë lekët në dollar ose të blejnë goldin. Një lajm tjetër, lajmi më kryesor kanë qenë të ardhurat e Nvidias, të cilat kanë dalë par djem brëma, që i bie mërkurë ndarë. Dhe kjo ka qenë lajmi më kryesor, nuk është se ka pasur ndonjë lajm tjetër, nuk e di. Ti nëse ke lexuar diçka më shumë ose unë e thuash. Jo, dhe për mua çdo gjë ka qenë përqendruar te raportimet e të ardhurat të Nvidia që dolën shumë mirë. Unë kam bërë një reel te media sociale e mia dhe kanali YouTube-it të personal që kam, ku kam zbërthyer pak edhe shpjeguar pak situatën e Nvidias, për përmbledh këtu kishte rritje vit mas viti 73% në të ardhurat Nvidia dhe shikonte rritje të vazhdueshme në hyperscaler dhe sektorin e AIs. Kështu që Nvidia shfaqi diçka pozitive për atë sektor që ka të bëjë me mikrochipat, dhe aty po qëndrova dhe unë këtë javë duke tregtuar SMC-in dhe Dell-in që ka ecur shumë mirë mbas raportimit të vet që bëri dje në dark, dhe jemi tani diku te 22% plus që atë moment. Kështu që ka qenë një javë me pak në temi aktivitet. E vetme gjë që ka qenë kryesore këtu ka qenë volatiliteti ose shqip mund të përkthehet paqëndrueshmëria në treg. Ka bërë dy nuhatje të mëdha, herë poshtë në fillim të javës, pastaj do të thoya VIX ka bërë herë lëvizje poshtë që ka rritur tregun në fillim të javës, dhe në 2 ditët e fundit tregu përgjithshëm ka rënë me rritjen e volatilitetit VIX-it, që ne do shikojmë pak më vonë
të analiza teknikale dhe ju do shikoni dhe grafikat aty si janë lidhur me zonat e supportit dhe rezistencës. Gjë tjetër që do të thoja këtu është që ka pasur dhe rotacione, por rotacione ka qenë afat shkurtër. Pash rotacione në sektorin e biotech dhe shëndetësisë dhe ishin rotacione afat shkurtër që akoma nuk kanë pasur hecje. Sektoret më të mirë vazhdojnë të jenë sektori i energjisë, sektori i furnizimit të energjisë që quhet utilities, dhe sektoret me materialet bazike. Floriri ka pasur një rritje këto 2-3 ditë me rënjën e tregut të përgjithshëm. Dhe rënja kryesore sot, Kleo, ka qenë nga lajmi që ka dalë. Kemi PPI data që dolin në Amerikë, doli 2.9%, parashikoshet 2.6%, dhe core PPI, këto mbasin inflacionin, doli 3.6% kundër 3% që parashikoshet, kështu që ka dalë pak më e lartë dhe kjo ka ndikuar pak te tregu duke rritur volatilitetin e paqëndrueshmërinë edhe duke krijuar le të themi një situatë që tregtarët i ka bërë që të dalin nga sektoret më të rrezikshme. Këtu po flasim kripto, sektori teknologjik dhe small caps. Kjo ka qenë le të themi lëvizje që është bërë një lëvizje që ka qenë risk off. Më thëmë hiqje të rreziku në portofol, duke shitur asetet më të rrezikshme që janë këto sektor, dhe pam sot një rritje të sektoret që kanë ecur mirë që në fillim të vitit, energjia dhe këto tjerë që unë i përmenda. Për kripton, Kleo, do një mendim edhe për metalet, sepse e di që ti tregton të dy sektorët, si shikon dhe çfarë? Kripto vazhdon në rënja e Bitcoin, rritje le ta quajmë shumë apo të shkurtër, në orare të shkurtra, për day trader mund të ketë qenë një mundësi e mirë për të kapur ato përqindjet e vogla, por për ne swing trader akoma asgjë me rëndësi për tregun e kriptove, rezistencat shumta në zona të caktuara dhe duket sikur një vazhdimsi për short tek një ditori që vazhdon trendi për short dhe mendoj se akoma nuk e ka gjetur atë supportin e duhur ose ku mund mbaj Bitcoinin. Ose do të konsolidohet në këto zona, në këtë çmim që është tani 65 deri në 61, 62.000 mund shkoj, dhe pastaj të vijë ajo rritja që gjithë ne po presim. Po akoma asgjë interesante për kripton. Nuk është se i kam lyt shumë pak me afat shkurtër dhe nuk është se kam parë në një gjë, në një zhvillim. Kurse metalet, pastaj goldi dhe silver kanë qenë mundësi të mira për këtë javë. Po, kripto ka qenë në një mirë reversion të kthimit të çmimit mesatar mbas uljes, por gjithmonë ajo ka zonë rezistencë. Kemi diskutuar këto tani gati një vit e gjys këtë tematik që të tregtoni kundër trendit është gjithmonë rreziku më i madh i një tregtari, kundër turmës. Dhe njëherë turma do të marrë me vete dhe do dalësh, do likuidosh. Dhe shumë me probabilitet të ulët që realizon një profit, vetëm do ta gjesh te momentin e duhur që të kapësh bottom në treg, që është një nga gjërat më të vështira që mund të bësh. Dhe atë që tha Kleo dhe unë kam tregtuar afat shkurtër lëvizjen, me idenë që mund të hyj me një sasi të vogël për të kapur, le themi, një pak para kohe valën për lart. Kjo ka qenë, le themi, çfarë kam bërë unë dhe unë personalisht me kripton, po kam bler shumë pak, kam rrezikuar vetëm 1.5% të portofolit tim te kjo lëvizje dhe mendoj edhe kam lënë stop losset shumë thellë, me idenë që edhe në një situatë që ka një ulje prap mund të përballoj uljen, të gjej support dhe pastaj të vazhdoj për lart. Por shumë e rrezikshme si lëvizje dhe nuk më jepte mu besimi që të fusja 10 apo 15% të kapitalit
si e fusur zakonisht ku ka një val të mirë dhe hyrë dhe në Bitcoin dhe në Ethereum. Kështu që duhet të bëni edhe këtë pjesë të përzgjedhjes se si është situata për të ndërtuar portfolien për të hyrë pak më agresiv në rastet më të mira dhe pak më le të themi lehtë ose më mbrojtës në rastet e tjera që janë pak si mesatare me probabilitet. Floriri ka qenë shumë i mirë, që e diskutoj edhe Kleo. Shikoj le të themi një rritje aty afat shkurtër. Nuk mendoj, mendimi im këtu, po mund të jem edhe gabim, sepse euforia të Floriri ka qenë e jashtëzakonshme dhe nuk mendoj që do bëjnë ndonjë all time high tjetër, por mendoj që do bëjnë le të themi një val të mirë dhe mund të gjejnë ndonjë rezistencë rrugës për all time high Floriri dhe Argjendi. Kleo, po mendoj ta leje me kaq ose ta lesh me kaq segmentin e analizës fundamentale dhe ngjarjet kryesore. Kishe diçka tjetër për shtuar këtu? Jo, diskutum tani do të shikojmë në analiza teknike, por këtë kisha për të thënë, ndoshta edhe indekset US 500, US 100 që është Nasdaq janë tregtuar midis zonave të Fibonacci me sa kam bërë unë këtë javë dhe ka qenë për gjithë ata që përdorin Fibonacci për tregtuar, ndoshta ka qenë mundësi e mirë për bërë para ose në afat shkurtër, sepse është tregtuar brenda atyre zonave me rezistencë dhe suportet brenda zonave caktuara. Atëherë po lëvizim te analiza teknikale të indekseve kryesore amerikane. Ndoshta do bëjmë dhe pak një përmbledhje të sektorëve të ndryshëm që po shikojnë rritje dhe ulje dhe si po lëviz qarkullon kapitali mbas. Atëherë do bëjmë analizën e SPY, që është S&P 500, është ETF-i S&P 500 dhe do shikoni që ka 3 viza supporti që unë kam përcaktuar, një këtu që është hyrë e para, dyta këtu, e treta këtu dhe kemi një farë supporti tek kjo zona që mund ta vizatoj dhe tani live me ju, që është të temi një support deri te kjo zona këtu, po që vizatohet. Kam përcaktuar që kjo është supporti final që unë shikoj, një thyrje mbi këtë zonë do ishte le të themi risk on, që do merrshim rrezik më tepër te portofoli, unë të paktën do merr rrezik më tepër te portofoli im dhe do shikoja te sektori teknologjik, do shikoja mundësi mrena aseteve më të rrezikshme dhe me rritje më të madhe që janë growth stocks, por pati rezistencë, ka vazhduar të gjejë rezistencën te kjo zonë dhe ka ardhur prapë poshtë. Tani do shikojmë se si do reagojë te supporti. Do thyj, do mbaj javën që do vi. Për mendimin tim tregu po duket pak negativ mbas lajmit. Do shikojmë edhe ngjarjet javën tjetër, por për mendimin tim një short do ishte shumë e mirë për tregun, sepse do normalizonte gjendjen dhe do lironte asetet kryesore dhe indekset për të bler prap me një vazhdimsi. Unë po pres dhe po traktoj me kujdes të madh, mos të shtoj shumë sasi në portofol dhe të menaxhoj rrezikun aq sa mundem mrena këtij tregut shumë të paqëndrueshëm. Okej, Nasdaq bëri një thyrje gjatë fillimit të javës, të vizës të mezit, të zonën e mezit të kësaj konsolidimi që ka bërë mrena QQQ-ja, që është mrena 584 deri te 630 e ca, dhe thyu aty po gjeti rezistencë të kjo viza trendit në rritje, e ka bërë tani mbas thyrjes, e ka bërë këtë rezistencë, ka qenë support 2 herë, është bërë tani rezistencë 2 herë, dhe po shikojmë në temi një rënje graduale që nuk është direkt, por mbas këtyre kësaj zone bëhet shumë i frikshëm shorti. Shtyre kësaj strukture këtu, të 600 të QQQ-ja, që e bën të frikshme, dhe pastaj kemi supportin final. Një ulje 5 deri në 10% ishte normale nga all time highs.
Dhe kam thënë gjithmonë, Po, na e duhet kam të tani, razdat. më duket sikur kam, po duket sikur kam një vit të tërë, po më kemi 3-4 muaj tani që them po një gjë që një ulje ishte normale dhe do të bëhet, sepse i tillë ka qenë tregu dhe ka vazhduar të themi këto nuhatjet brenda kësaj strukture, 10% deri te 15% këtu dhe ishte perfekt për një rindërtim strukture dhe i gjë që duhet ta keni këtu është ta vëzhgoni këtu është që tani ka bërë një lower high që po fillon të ndërtoj ato strukturat. Thyrja e kësajt dhe një çmim më të ulët se sa kjo zona të 586 të QQQ-ja e çon te një lower low dhe struktura ndryshon totalisht. Bëhet 1, 2, 3 dhe mund vazhdoj diçka e tillë. Kështu do të shikojmë tani do mbaj këtu, sepse këtu ka bërë lower high. Kjo është temi çfarë mund të ndodhi. Kuptohet që indekset janë të fundit që lëvizin sepse bën rotacione dhe herë, që po janë bërë në këtë periudhë në sektore të ndryshëm dhe ja ku shikoni sektorët këtu me rotacion që ke teknologjinë, financën që është në rënje, consumer discretionary që është në rënje, pastaj ke në rritje energjia, shëndetësia, utilities, materialet bazike dhe REITs që kanë bëjmë me pronat të pajlujshme dhe ja ku shikoni rotacionet këtu. Dhe ku keni sektorin e teknologjisë totalisht të shkatruar. Këtu që janë nën sektoret teknologjik që ke semiconductors, microchipet, keni edhe këtu sektorin e software-it që është në rënje dhe kështu me radhë. Këtë lloj analize të detajume e bëj unë atë Discordi, prandaj gjithmonë ju ftoj që të bëni pjesë sepse do shikoni rotacionet dhe ku çarkullon kapitali dhe parapresim këto lëvizje të çarkullimit të kapitalit. Për shembull utilities ne kemi trajtuar para se bëri thyrje. Kështu që vlej me vërtet ose mund ta bëni dhe vetë, po që merrni seriozisht tregtimin, mund të bëni këto analizat të qarkullimit të kapitalit midis sektorëve të ndryshëm, sepse nuk është thjesht kripto dhe stocks. Mëna stocks ke sektorët e tjerë që lëvizin. Për shembull, nuk ka lëvizur sektori i teknologjisë, por mund të kishit tregtuar se do dali tani te sektori i teknologjisë ose pak ngadal. Sektori i teknologjisë ka qenë dobët, por mund të kishit tregtuar sektorin e energjisë, që e keni në rritje dhe është rritur ETF-i po flasim në sektorit, është rritur diku te 20% këtë vit. Do të thotë që po që përzjedhni mirë mrena sektorëve në momentin e duhura mund të profitoni nga rotacionet, edhe të paktën te grupi jon i keni këto analiza dhe pastaj keni dhe nën sektoret mrena sektorëve të energjisë. Për shembull keni oil and gas, po keni dhe prodhimi i energjisë rinovueshme që është solare për shembull. Okej? Kjo është për shembull oil, sektori i naftës që ka pasur rritje dhe kështu me radhë. Kështu që ju ftoj të gjithë që të bëni pjesë për këtë arsye kryesore këtu, që do kesh idenë se ku do bën rotacione dhe kur të jeni risk on, që të hyni më agresiv në disa sektore dhe të jeni risk off, që të jeni në temi më të kujdesshëm në disa sektore. Për shembull, në kripto unë kam qenë në tetor që ju them që jam kryesisht cash, kam tregtuar vetëm shumë pak në këto lëvizje. Tani po bëjmë analizën e Russell 2000, që janë small caps, kompani më të vogla, që me vërtet ndikohen nga lajmet e inflacionit sepse nuk ka ulje të normave e interesit ose probabiliteti është më i ulët që do ulen normat e interesit në takimin e radhës nga Banka Qendrore Amerikane dhe ja ku keni
dhe shënimet e mia që unë i ndaj me antarët e Discordit. Dhe keni këtë trekënçi këtu që po thyet për poshtë tani. Kjo është fali se e çova prapë të qarti kaluar. Po thyet për poshtë dhe i bi që tani po tërhiqet dhe tregu i small caps dhe nuk po bëhet rotacionet e këto kompani. Po shikoni këtu tani live ku janë bërë rotacionet te sektorët e tjera, energji, naftë, utilities, materialet bazike, pronat të palujshme dhe kështu me radhë. Okej. Kemi dhe VIX-in, një lëvizje shumë të madhe sot në VIX 12% që tregon volatilitetin e S&P 500 dhe i gjë që të shikoni këtu që ka respektuar analizën time që unë kam darë çdo ditë të Discordi, duke respektuar këtë vizën e trendit dhe vazhduar prapë për lart. Këto shënime që kam bërë, kam shpjeguar më në detajet e grupi, por pak a shumë ideja ishte që të bënte një ulje, retestim dhe pastaj një bounce. Çfarë na duhet ne është që mos të thymë më këtë zonë. Do ta vizatoj këtu live me ju. Këtë vizën e trendit tani, dhe dhe ishte mirë që për një periudhë disa javë të konsolidohesh e këtu dhe të merrte një anim për poshtë. Ose në situatën ekstreme që shqidesh tregun në përgjithësi dhe të rritet, do ishte më mirë të rritet deri te 28-a dhe ne tregtoshim nga momenti që shkon te 28-a, kur bëshe shumë e shitur dhe Nasdaq-u dhe S&P-ja, ne tregtoshim këtë val që ulesh e VIX-in deri te 13-a, jo VIX-in, por aksionet mrena S&P-s, Nasdaq-ut dhe tregut amerikan të aksioneve. Këtë gjë do ishte më ideale dhe do ishte si lëvizja e nëntorit dhe lëvizja e tetorit, por më rëndësishme këtu si lëvizja e shkurtit të vitit kaluar që bëri një rritje shumë të madhe këtu te kjo zona dhe pastaj falte te marsi deri te prilli, jo shkurtit, dhe pastaj u ul dhe kjo ishte lëvizje që t'jepte ndiku te 50%, 60% të portofoli i aksioneve. Është më mirë që të marrin e themi një anim final tregu dhe të shitet direkt se sa të rri kështu dhe të bëj këto rotacione. Por është për të parë sepse çdo periudhë të tregut ka ato të veta. Okej. Kleo, diçka për shtuar këtu te kjo pjesë apo po e lëmë kaq? Këto janë tani ne bazohemi tek formimi i çmimit dhe analiza teknike, po janë dhe mendimet tona se si do anoj tregun, domethënë probabiliteti dhe si do jetë më e mira që duhet të anoj tregun. Për më shumë informacione, ne shpërndajmë kemi grupin e Discord ku ndajmë çdo informacion atje, me analiza të përditshme që shpërndan Henry, po ashtu kemi edhe grupin në Telegram, kurse YouTube është një herë në javë dhe por gjithsesi janë informacione që ja vlejnë, kështu që për gjithë ata që kanë më shumë dhe duan më shumë të mësojnë rreth kësaj fushë, i ftoj që të bëhen pjesë e grupit në Discord, i grupit në Telegram, aty do mësojnë për stocks, për tregun e kriptove, për tregun e metaleve, ne i diskutojmë gjitha dhe atë që përmendi dhe Henry, do të shikoni rotacionin se si kalojnë lekët, domethënë nga një aset në një aset tjetër dhe do të keni me të vërtet shumë rezultate fitimprurëse, kështu që ju ftoj të bëheni pjesë. Kaq kam për të shtuar tek ky sektor. Segmenti kriptos do flasim për Bitcoin, Ethereum, sepse këto janë kryesorët dhe besoj kaq do mulojmë si gjithmonë. Flasim mirë për Bitcoinin, situatat e Bitcoini vazhdon tregu të jetë në një mirror reversion ose një konsolidim përpara se do bëjë një val për lart për momentin, me shenja që po shikoj unë dhe gjë që
po studioj këtu, është, se të dalin analizat, është që në situatën që, ose çfarë shikoja unë përpara i dite, 2-3 ditëve, ishte që do thyeshe kjo, do bëshim bearish. U bë bearish, futi tektarët në anën short. Pastaj ktheu direkt për lart, e thyu strukturën këtu për të bërë një falco dhe tani po ulet. Kryesorja këtu është që a do bëj kjo një lower, një higher low në këtë strukturë afat shkurtër. Ideja këtu është që mos të shkoj më thellë se sa 62-shi në këtë rast. Do të shkoj, mund të shkoj 64, mund të shkoj 63, mund të shkoj deri te 63 fix, po të shkoj nën 62.9 dhe ishte le të themi një thyrje strukture totale. Për momentin jemi në një fazë që unë shikoj si një farë konsolidimi që mund të testoj një herë, 2 herë, 3 herë, të shtrëngohet dhe pastaj të marrë një anim. Por tregu është short. Ideja është që po tregtove për long je gjithmonë kundër trendit në këtë rast. Nuk kam marrë animin, nuk kam marrë le të themi një anim që unë mund të them me plot vetë besim që kjo tani po fillon që të eci në anën për long, nuk ka struktura dhe dura, nuk ka shenjë dhe dura, është thjesht një mirë reversion që edhe po shkoj deri te 73-shi, 77-a, prap do ketë sa rezistenca aty që mund të tregtohet dhe për short dhe një herë tjetër. Mendimi im është që duhet tani të ndërtoj një strukturë higher lows dhe të mbajnë ndonjë vis trendi këtu. Kjo është të themi analiza ime që unë po tregoj me kujdesshëm, kam qytetor që nuk tregtoj shumë kripton, shumë i kujdesshëm në kripto dhe tregjet në përgjithësi kanë qenë pak themi të ndërlikuar me rotacione që ne përmendëm pak më parë. Në Ethereum situata është pak a shumë identike, konsolidimi që po bëhet këtu dhe mund të bëhet një retestim, kuptohet që probabilitete ka që edhe mund të bëj lower lows, dhe në rastin që bën lower lows si Bitcoin dhe Ethereum, krijohet një bearish divergence, një bullish divergence te RSI-a. Sepse RSI-a do bëj një higher low dhe çmimi po bëri një lower low, aty me vërtet mund të jetë momenti kryesor për një kthim në anim të kriptos. Kështu që mund të bëhet le të themi likuidimet finale. Deri tani ka bërë falco për lart për të futur ca hektar long dhe pastaj shikojmë tani që a do t'i likuidoj në këtë nivel që mund kishin përdorur hektarët për ndonjë stop loss, po që kanë tregtuar pak më afat gjatë. Shikojmë si do ndërtohet struktura në ditën e vazhdim. Sot është bërë shitja për arsye të informacioneve që kanë dalur nga ekonomia amerikane, nga për inflacioni që e përmenda pak më parë të video që ishte 3.6% core PPI, parashikohet që ishte 3%, tregon që banka qendrore nuk do uli normat e interesit, dhe kur nuk ul normat e interesit, zakonisht asetet më të rrezikshme kanë ulje. Kripto përfshihet këtu te asetet më të rrezikshme si teknologjia. Kështu që ishte një lajm që ka ndikuar këtu, por do thojë diçka te lajmi që është vetëm një statistikë. Kështu që mund të jetë një shitje afat shkurtër dhe nuk është të thënë që do dalin të tjerat negative në vazhdim, mund të dalin pozitive dhe të rrisin prap çmimin mbas një dipi që ka bërë sot. Kështu që struktura për momentin vazhdon të jetë short, dhe ka vazhduar sot në këtë pjesë, por nuk është të thënë që do bëjë le të themi shitje totale këtu. Mund të jetë thjesht një reagim momental. Kaq, po shikoj për kripton, do të keni kujdes maksimal, nuk është animi akoma për long. Aktualisht do ishte thyrja e kësaj vizës trendit këtu në R1 që ka testuar një herë, 2 herë. Unë prisja një testim deri te kjo zona. Pastaj do shikoj një ulje për poshtë,
retestim këtu dhe pastaj një thyrje finale për më lart. Kështu që kjo viza trendit, që nuk është testuar akoma, për herë të tretë, do jetë viza kryesore, që kur të thyhet, do marrë animin tregu për long, që mund të zgjasin ndoshta edhe ja 2-3 javë të tjera për mendimin tim. Struktura të ndërtohet në mënyrën e duhur, vetëm po jeti supporting këtu akoma te 1.8, 1.9. Okej. Kleo, diçka për të shtuar të analizat e kriptos? Te kripto jo, i përmenda edhe në fillim që jam pak është pak risk, domethënë kripto, sidomos në këtë çmim tani. Ndoshta për ata që blejnë bottom do të jetë mundësi e mirë, por është akoma trendi për poshtë, kështu që akoma vazhdon shorti dhe lëvizja është vetëm një mean reversion, po mean reversion gjen rezistenca dhe prandaj po shikojmë rezistencën këtu që kemi përmendur deri javët e kaluara. Përmbledhja le të themi e analizës të kriptos për momentin. Nuk është gati tregu, do të keni kujdes maksimal, sasi të vogël po e tregtohet dhe me menaxhim shumë të kujdesshëm. Sektorët e tjerë tani do analizojmë dollarin, metalet, naftën dhe do shikojmë ndonjë gjë tjetër që mendoj që mund të jetë interesante për të mbuluar, por mendoj metalet do jenë pak më interesante këtë javë. Fillojmë herë me dollarin. Kemi këtu Dixi, US Dollar Index. Kemi pasur një rritje të dollarit. Unë po shikoj dy gjëra këtu, po shikoj këtë vizën e trendit në rritje që po që bank këte jemi long dhe mund të shkojmë deri te kjo zona këtu dhe i bin që tregjet si kripto do ulen ose thyn për poshtë, vazhdon për poshtë dhe lehtëson tregjet e kriptos dhe ne kemi le të themi një rritje afat shkurtër te për shembull te Ethereum do ishte ajo testimi i vizës trendit që unë përmenda te segmenti i kriptos që nuk e ka testuar për herë të tretë akoma dhe do ta testoj. Kjo është situata e dollarit. Dollari është le të themi një vend që do marrë një vendim tani, edhe kjo zona 97 është zona kryesore këtu. Me zonën 97.9, 98, 97.49 është zona tjetër që do vendosi tregu. Kemi naftën që është në rritje, që ka ecur mirë dhe prandaj kemi edhe sektorin e energjisë që vazhdon të rritet sot dhe një rritje graduale të qëndrueshme këtu te nafta që vazhdon. Kemi dhe mendoj që do vazhdoj deri te 71, që kam thënë edhe në javën e kaluara, mund të kem tani gati ka 5 javë që them 71 është zona që unë shikoja për US Oil që do realizonte dhe vazhdon atë rritje javë mas jave gjatë rrugën të 71. Kemi Floriri që ka bërë, Floriri kemi këtu poshtë 1.2% rritje dhe Floriri po bën një vazhdimsi këtu në trend. Unë mendoj që mund të gjejë rezistencë prapë te ky çmimi 5.4, sepse nuk ka logjik që kjo të shtyjë më lart, do ishte le të themi me vërtet jashtë logjikës, por po që tregu është i fiksuar, është aseti më i sigurt për momentin Floriri dhe do ishte normale që të vazhdonte këtë rritje në metale. Për anën short, në shikoje vetëm vizën e trendit. Por, mund bëj diçka që edhe teston këtë vizën dhe bën një bounce dhe vazhdon për lart. Kështu që duhet të shikuar a do shkoj i herë te zona 5400 dhe ulet dhe pastaj vazhdon për lart, ose do bëj testimin tani dhe pastaj ulet për poshtë. Kjo është themi struktura që unë shikoj. Po viza trendi është e rëndësishme
edhe po bëhet si tip kanali. Ku shikon këtu ka një kanal në rritje për momentin, derisa të thyet zona. Dhe Silver po një dhe gjë, support 3 herë të kjo zona, dhe pastaj vazhdimësia mund të bëj dete 111, duket mirë. Një gjë që më ka pëlqyer shumë është kjo bouncy këtu, që ka bërë dje, të kjo zonët e afat shkurtër, që është thithur direkt qeriu dhe pastaj ka vazhduar të nesmen direkt për lartë. Prapë lidhur me situatën e paqëndrueshme dhe situatën e shifrave që kanë dalur sot. Te madhër dhe të tjerë nuk shikojnë ndonjë gjë. Ti Kleopatra soybean, do ta muloj soybean këtu si analizë? Po, soybean ka pëlqyer sepse ka bërë një rritje dhe duke parë afatgjatësh mund të jetë investim i mirë. Ka këtë zonën të ky çmim që është tani që mund gjej rezistencë dhe do ketë këtë rënjën, po nga fillimi i javës që vjen, nëse nis edhe muaj i ri dhe javë e re, po ashtu dhe tregu hapet pas pushimit, mund të ketë një rritje graduale të qëndrueshme, flas për long afatgjat. Po. Mesoj që po flet për mujorin, javorin këtu te oraret për analizë. Ndonjë mall tjetër ose ndonjë indeks që do të mulosh tu për një analizë pak më të detajuar për dëgjuesit apo? Këto janë kryesorët, kriptot, stocks, metalet që preferohen më shumë nga tregu shqiptar të tregtohen. Kripto dhe metalet janë kryesorët. Pastaj për indekset është po. Tregu europian do të thojë që ka pasur një rritje të mirë dhe këto momente duket sikur do të bëjë një ulje dhe ka bërë një farë ulje këtu në përgjithësi me indekset amerikane. Tregu aziatik vazhdon le të themi një rritje shumë të mirë me japonezin, por nuk është që i tregtoj shumë këto për çështje oraresh që hapet tregu në orare jo njerëzore për të tregtuar 2-3 mëngjesit tregun aziatik. Kështu që e kam lënë të themi vetëm me disa tregtime që mund të bëjnë në këto tregje. Okej. Leo, mesazhi final për dëgjuesit. Ne pastaj do japë mesazhi final të na ndjekin, në bëni subscribe në YouTube dhe të bëni pjesë e komunitetit që ne kemi, sidomos në Discord, pasi është me të vërtet shumë i vlefshëm. Linkun do ta gjeni në description e videove më poshtë. Edhe të na ndjekin në videot e ardhshme, në video që ne do të postojmë më tej. Po. Por Discordin do thoj që kam filluar të ndaj trajnime falës me në Discord, kështu që me atë pagesë shumë të vogël që po që klikoni linkun do ta shikoni sa është pagesa, shumë të vogël, thjesht një diçka simbolike për ne, është me vërtet një vlerë reale, sepse do merrni dhe trajnime mrena aty që kam filluar t'i ndaj, mësim pas mësimi, kur i bëj gati i ndaj, dhe gjithashtu do shikoni dhe analizat, vendimet e mia, portofolin, performancën, mendimet për makro, gjendjen e tregut, rotacionet, shumë gjëra të tjera, sepse unë përdor si ambient pune që të më maj mu të përqendruar në analizat të detajuara të tregut. Kështu që bëuni pjesë, testojeni, keni besim, ose doni ta testoni 1 muaj, 2 muaj, testojeni, provojeni, po që ju pëlqen, vazhdoni të rrini. Nuk është ndonjë shpenzim i madh për mendimin tim, për ju që doni me vërtet të mësoni tregtimin dhe tregtimin serioz, jo thjesht bli kripto dhe mbaje për gjithmonë, po tregtim serioz, afat mesëm, që përfshin
dhe sektorët e tjerë që ne i analizojmë dhe të podcasti.